Se tani të heqesh edhe bushatin edhe të vendosësh të caka në kuptimin që me të drejtë thatë juve që edhe Google i vënon kthej përgjigje se kush është, rrotullohet ajo një herë derisa ta gjej. Atje ngelet sepse janë tipike këto lëvizjet e papritura të kryeministit, që kërkush si merr vesh, kërkush si di, edhe janë më tepër bomba në gjepin e tij, në tavolinën e tij, edhe kuptohet me pasojat më dha për popullin dhe për Shqipërinë.